Thash hajde ju pres tu në rrugë. Po që Po jo, ça po, ke? po mori njëri në Instagram, tu mira hapa hapa hapa, hapa unë ta do të qi rob, ta ke ngacmu dashurën time, tha unë jam filan fistek, jam nipi filanit. Unë ta qi motrën ty, thashë nipit filanit, e kujt që ta ja qi grunën atij që përmend emrin ti, hajde të pres tu, thash qifsha, ro. Kam pidh motra, jam mësu, na kam parë nëpër Instagram, nëpër TikTok, a kujtojnë se kena frikë, a kupton. Unë kam hallet e mia, unë prandaj i largoj njerëzit çu, a kupton, s'do të kem probleme. Tani do të bëj një pyetje, ça po kërkon aty tani, ça po pret? O vlla, unë po rri këtu me thikë vete, tash po presja dy veta, me angul atij shoferit, sa ishte, tha unë tha jam 2 metra, tha unë ty të kap me lapra, tha me shpulla, tha. Hajde thash po sa hongren thik qafë, thash ta qi motrën. Po 2 metra, po edhe 4 metra me qenë ti, thash do ta qi motrën. Po kupton kështu e por duan me, a kupton, duan që ti thosh më fal, a kupton? Më fal edhe të marrin për varikarin. A e ke dajën aty afër pak? Po ça daja është në gjumë burë, ça, ça daja? Ça legjende je, ba. Po i ke futu mrena shok, po i mos u merr me tipa se të ngacmojnë. Jo, vlla, se më ka ikë truni, nuk ka gjumë për mu sot. Ika, Olc, ika, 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 se po i Ike futu mrena, ike futu mrena. Më, jo, jo, nuk iki për kokë familjes, tu do Ike futu mrena, ike futu mrena për se lënë. Jo, jo, se do të qirë, Jam San Benedetto, tha pidh mu, atë qifsha motrën. Pidh motrën, më ka ikë truni Olc, për kokë plan, nuk po duroj dot më, po i kam duru njerëzit e burdejmë, sot i kam duru për kokë familje, nuk kam më durime, por se do bëj, rrezikoj 10 vjet burg tu marr me këto motërqira, bu, nuk kam më nerva, bu. A kupton, nuk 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 po nuk po shia, po më dhemb dhe koka, bu. Si ja, mo me tre muj burg iku që iku për lesh. Po jo, mo ja kam bo 10 muaj, jo, s'pa dal fare, jam bo si i tërbum, o plak, nuk kam më durime, bu. Po jo, jo, s'quhen këto që janë në shtëpi, ashtu, se edhe këto Po burg i quhen, quhen. si quhen se arrest shtëpie. Se edhe këto burg i quhen. Më do shtëpi quhet burg arrest shtëpi, po jam me braçalet në kamë, bu, si se më nxjerrin mua ato natë. Po mirë, po s'quhet, e sa bone kështu burg, burg. 6 muaj. 6 muaj vari ka. I futu mrena ore, se shoferi ja ka fut gjumit thot ty. Tamon e ka fut gjumit, jo, e profesor. Ika Olc, ika, ika se jam tu i prit, sa kam seriozisht vlla, se nuk jam tu pas. Ika. Futu me, futu me në shejk, o Po, shejk, ku do rri gjithë natën, ata se jam fiksu sot. Unë pa i ratin shoferit, sa ishte qerosa i 2 metra, tha, unë ty tha, ma e men çfarë do të bëj. Tha, hajde pra të A i qif. ke po i foto, i ke po i foto. Po e kam me screenshot me kështu, po s'du ta nxjerr këtu se i jap famë pidh motrës. Nxjerrë këtu ti bën presion. Po jo mos se qis tu unë, por kur të vi këtu, do ta shohim këta live, i thash unë ta bona screenshotin, thash unë, po do të jap famë. Thash unë nuk do të nxjerr aty, po të pres tu, i thash unë, në live hap shohin dhe njerëzit, sa gangster je. Po kotën ngecën kotën, por duan duan të bëjnë emër kot me mua. Lungo. Ika, ika, ika se jam i tensionu më Olc, ika, ika vlla. Ik të zoti, ik. Po Hajde, vetëm zoti, hajde. thuj pa do të sjell ndonjë shok aty, se kam shok Asnjë aty. kam shok këtu gjithë, i kam këtu. Seriozisht e kam. Për zotin, nuk kam nevojë bulet më Po rrafin. ti Do të them nisim, a do të nisim Klevis Çelën? Po jo më çak Klevis Çela. bu. A do t'i them 500 se të vi me hekër me vete. Po jo më zemër, s'kam nevojë fare bu ta hekër. bu. Seriozisht e kam. Jo, re, nisim Klevisin se ka marrë dhe gomarin sot e shtëpia ai edhe të hipi gomarit dhe të niset. O Fabio, po ta bëj follow Fabio se s'ta kam se është adresë e re. Okej, dhe a s'pas kam asu. Jo. Ika, ika, ju përshëndes, ika. Vazhdo. Ha, ha. Hajde Klevis nxirr gomarin ta shikojmë në live. Klevisi do tregoj gomarin që ka bler, ka bler gomar djali. Unë pash ka poshtë një video, jo gomar. Ka bler gomar seriozisht. Atë ka poshin dhe hanë me pilafa e na i natë. Ka bler gomar. Olca, thu bënë marak se po dërrafin sheikun? Për zotin, po na merak, thash ti çojmë në njërin aty. Ore, E bën, e bën për live ai, se se rref kush ata. Shikojmë tani kush kam shumë famë. Sherri Sheikut apo gomari Klevis Çelës. Bën. Klevis Çela ka bler gomar ta merrni vesh ju. E ka bler 160.000 lekë. Edhe do filloj Si po kaloni apo? Do shpërndaj fruta në plazh dhe ka bler gomar. Dhe do ta ngarkojmë me fruta edhe do t'i shesin në plazh. Ana, mirë po ti. Kështu që kur të vi Klevisi t'i urojmë gjithë gëzuar gomarin. Ta gëzosh. Majer, majer, tha. Se ka ble po gomar me vërtet. A e shajtët Po. makajn, makinën o apo a nuk e shajtët? E keni lënë pa Po po shajt. qe 50000 lekë thotë. Ore vlla, Me e mirë vlla po ti. do dalin në plazh, Ana, do mirë mbrëma. shesin fiq, Mateo. rrush, kumbla, qershi. Unë them biznes, ju thoni O Xhevrie. Ça bën, Jepi ça bën, Xhevrie. ça bën e Karo Klevisa? Come stai? Come stai Karo E, po Klevisa? qa, e, qa gomari thoti, qa thoti. Ë? Ku e kam gomarin, unë s'kam gomarin. Llau Qa mirë. prezent- Hajde tani tregova I çunave keni ta shajt shikojnë. makinat, ha? I keni shajt Ha? makinat që keni pas. Tregova gomarin ore. I kam shajt, i kam shajt. Bravo, Kë gomar, bravo. o? Ai ka shajt në Gomarin ab, që bleve dje. I ka shajt edhe apo kena Ha? marrë i ka shajt në Gomarin son, që ja. bleve dje. Kena marrë la blinda. Dale Çiko se flasin e këta, s'o s'o puto. Ha o Xhevrie. Qa A gomari ishe thot dje ky? në pazar, Jemi o bleve. A ishe dje në pazar? Si pazar? A vajte dje për të blerë në pazar? Po, s'bleva gomarun. Valla, Gango se sa. trego të vërtetën këtu. Opa, bro. Po t'jetë gango, po O t'jetë vlla, gango ja nuk kishte kam bler çunja gomarin, katër unë keq, nuk TikToka kam të marrë shpejt. gomarin, po qa bëj gomarin? Ore Po ka- brother, ore po trego Karo të Klevis. vërtetën Opinion, publikut, po mos t'ishte i një, gango i s'ti kishte mashtrus. shtyt ja katër Bleva TikToka. dhi, pa, pa, dhi, pa, jo pa. gomar, bleva Dhe do dhi. thotë çfarë i bora kësaj o abu do i thotë. Ku është dhia? E ble, gjoj sekondë dëgjova. Ka Ka qenë te qenë ure, te avlia. po Fabio, ka qenë te ure mi folit. Ka bler një gomar. Edhe ka bërë plan djali që të shesi O big man, o miq king. në plazh. Të shesi nga këto frutat, e E, kupton? e, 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 djali. A do dalin O apo a do dalin djali, lum qa ka gomar ato djali? shit fruta? Mora Ore, do kaposh, dalim me djali. gomar. ore. Okej. Ka marrë kaposh, e ke parë kaposhin, qa kaposhi ka marrë? ame? Ku e morën Laça? Kaposh Lonjat, 24 garash, është nipçe në, në Mallakastër. Okej. Valla, Po ku din ti sa është nipshe në Mallakastër? Po Fabio, Është nip në Mallakastër. Big man, Fabio, mirë pse mos i brenda. çojmë Klevisit një gomar ti? Ja shojmë unë jam i gatshëm. Është kaposh Lonjat, po Edhe të bëj kaposhi dënime me gomar. është Po, dhe nip okej, në kur Mallakastër. dush. U Po, po, Klevis, jam çuna. po. a E pe pranon qa ti? kaposhi ka marrë? Me këmbë të verdha dhe atë sqepin që e ka kështu, e ka të verdha atë me kombinim. Pa, pa ike me herë ta shohim pak. Dëgjosh, Pa i dëgjosh. këshillë ka poshin. Ik sille pak ta shohim ato. Po nesër kur të zbardhet, futuni na na paraditja na dreka, do futeni? Pa si jemi o burr na se çomi vonë ka një herë. Jem Marr ka punë. poshtë të lodhur e se tregon, do ketë marrë ka Po, poshtë pra. barikari. E, ja ku e ke story, shikoj me telefon tjetër vëlla. E marr ka poshtë barbon. A a E marr ka poshtë të lodhur. Po vesh ka poshtë? A është Po e kjo është shikoj shkon me tjerë story, pak të çfarë lodhur. thua ti vëlla? O Klevis ike me herë pak o burr t'ja shohim sqapin. Unë e kam pas kam marrë kaposh me tre boli, po thon. Po do Ja se ishte ka posh i lodhun se e pash në story unë. Qa peti, po ti kishe për zemrën, pse kishe për zemrën aty? S'kërthas unë. Ka poshtë të Tash lodhur. ky Fabio Lala, ky më streson gjithë. Mua me qiu maçen. Po le Ka ta poshtë rehat me sa chat unë. GPT. Rrini ju ka dënim, ka dënim me mua. Ora, a thu ishte video modifikume? Po video me.